Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në RTS Sport në këtë pjesë të tretë dhe të fundit të Super Gol pas sfidës, super sfidës duhet thënë, midis Vllaznisë dhe Partizanit në Loro Boriçi, një sfidë që ka prodhuar plot 4 gola dhe shumë emocione, të dyja skuadrat kanë ndarë nga një pikë, por ndoshta më shumë feston Partizani që me këtë pikë në Shkodër ruan kreun e klasifikimit. Jam me Ardi Behari, mirëmbrëma, Suleman Starova, mirëmbrëma, dhe Klajdi Kola, na bashkohet specialisti ju në Moviolë, sepse do të kemi mundësi sot që të shohim të gjitha rastet diskutueshme jo vetëm në Abisën e Superiore, por edhe në sfidat e kategorisë së parë që janë transmetuar në rrjetin e radio-televizionit shqiptar. Ja ku e kemi dhe tabelën e plotësuar, përpara se të fillojmë nga analiza, në pritje për të lidhur edhe me Kristo Thoma drejt për drejt nga Loro Boriçi, pra plotëson kështu Vllaznia Partizani. Dhe tabela renditës është kjo, pas javës së 10, Partizani kryeson me 17 pikë, i ndjekur nga Egnatia dhe Dinamo me 16, Elbasani dhe Vllaznia 15, Teuta 14, Tirana dhe Skënderbeu 11, Bylis 8 dhe Laçi mbyll tabelën e klasifikimit me 7 pikë. Ardi, nga t'ja nisim në këtë sfidë që kishte emocion pa fund. Andaj nga Elatiu, në fakt, të kush doli përfituar nga kjo ndeshje e fundit, përveç se mendoj se edhe ata që e ndoqën nuk kanë fituar pak, sepse pati, pavarësisht që ritmi nuk kapi ato kulmet e ti, por ishte një ndeshje pothuajse e barabartë. Dhe i përfituar doli Partizani, jo vetëm për shkak të ndeshjes së tij direkt, por edhe për shkak të rezultateve të kundërshtarëve të tij. Kujtojmë që kemi vetëm një fitore të Ballçit me Skënderbeun në një shifrë. Me gjithë sfidat e tjera që janë dhe faktikisht duhet të thënë që kryesuesset po pak nga pak gjitha skuadrat po ecin me hapin e pinguinit dhe të mshmi një barazim këtu, një barazim. Pinguini ecën edhe kështu duke kërcyer, po ndoshta të breshkës, do ishte më të vegjël, po të sigurt. Kjo tregon atë natyrën e këtij kampionati deri tani, që skuadrat janë shumë të kujdesshme dhe nuk asnjëherë nuk zhbilancohen për të kërkuar me do e mos. Dhe kjo e bën edhe garën më interesante, sepse të gjitha duelet nga java në javë janë nuk ka, po themi, të favorit në ndeshje të caktuar. E për të kthyer te kjo ndeshje, po themi, ishte një pjesë e parë që folim tepër për Partizanin, për shkak se Vllaznia në gjykimin tim ndjente më shumë atë presionin e kthesës, që duhet bënte kthesës para publikut të tyre, dhe ndoshta karikimi i skuadrës ishte në doza më të larta se ato të duhurat. Dhe kjo u pa në fush, po jo vetëm në këtë aspekt, por edhe në aspektin e vendosjes në fush. Mungesa e malajt në pjesën e parë hapi jo pak probleme, për shkak se është një faktor në mezin e fushës së Vllaznisë, krijoi jo pak probleme në manovrën e Vllaznisë. Në të kundërt, Partizani filloi vrrullshëm si gjithmonë ndeshjet, dhe ishte ajo që prodhoi rastet e para, ishte ajo që kaloi në avantazh, me atë edhe pse të dy skuadrat kishin një sistem pasqyllë, themi kështu, mënyra e interpretimit ishte e ndryshme. Nëse te Partizani rapa i zhvendosenit të majtë dhe bënte zinxhirin e majtë shumë të fortë, kraun e fortë të lojës e krijonte me Carën dhe me Rapën, në të kundërt Amir zhvendosej nga e djatha për ndihmuar sadopak atë pjesën e mungesës së malajt, le të themi kështu. U përpoq Bërdariç në pjesën e parë, pas golit të reagonte duke i futur të dy sulmuesit brenda bale, duke i afruar me balen, por dhe ngriti dhe mbrojtësit e kraut, por reagimi ishte ja apatik. Ajo që u pa pasaj, rëndësia e malajt në pjesën e dytë, pikërisht ktheu ndeshjen. Ishte njeriu që pati ndikim absolut në kthimin e rezultatit dhe në kthimin e ndeshjes. Skuadra jo vetëm u rrit në manovër, lojtarët shkuan në pozicionet e tyre respektive dhe dhanë 100%, por morën edhe një në ana morale një pjesë tjetër. Partizani në fakt në pjesën e dytë insistoi për të ndëruar, vetëm ndëroi kokë me kokë, le të themi në jargon, në formacion, por nuk ndyshoi sistemin e lojës, derisa erdhi te prodhoi në fakt me Bicukën në disa raste, goditjen, por derisa ardhi në barazimin e ndeshjes. Shkojmë më njëherë në Loro Boriçi, ku na pret Kristo Thoma, këtë herë me trajnerin e Partizanit Veselinović. Përshëndetje. Po, ju përshëndesim Hygerta, si zakonisht trajneri ka disa fjalë të para që unë do ta lejoj t'i thot përpara sa të kalojmë te pyetjet. Coach, your words first of all, as you usually want to say after each game. First, I want to say, like after game against Elbasani, when we played, I think... You can say another language so he can translate, okay? Okay. Ja mogu da kažem...
kao posle utakmice s Elbasanijem. Njecin deshin mbas Elbasanin. Bio je jedan praznik futbala u fantastičnoj atmosferi. Ka qenje fest futboli me një atmosferë të mrekullueshme. Igrali smo protiv odličnog tima i moram da čestitam koleki Brdariću koji radi izvredan posao. Kemi luajtur kundër një ekipi të mrekullueshme dhe patjetër ta apuroj edhe kolegun Brdariçin që ka bërë një punë të shkëlqyer. Ali isto tako moram da čestitam mojim igračima na velikom delu utakmice kada su igrali kvalitetno i kada su pokazali kad. Ono što je bilo loše, naravno, probat ćemo i da zanaliziramo i to ćemo ostaviti u naše četiri zida u slučajnici. Normalisht ka pat gjonat shije që do i analizojmë, por ajo do ngjelet tani. Izvinjavam se da ne zaboravim, veliko hvala našim navijačima koji kao i uvek fantastična podrška. Falënderit shumë nga për tifozët ton për mbështetjen e përkryer. U Shkodrë uzeti bod je velika stvar. Të marrësh pikë në Shkodrë është punë e madhe. Okay. Atëre për të kaluar tek pyetja e parë, pa e hequr shumë mundësi studios për të bërë pyetje teknike. Ajo që unë mendoj se duhet shqetësoj trajnerin janë dy gola të ngjashëm identik në dy ndeshje njëra pas tjetrës, çka e penalizojnë shumë Partizanin duke hequr mundësinë e avantazhit. Pse ndodh kjo dhe si korrigjohet kjo? Moje pitanje je više tehnički, to što može bi treba da se brinete je da dve utakmice, dve gola isto od prekide i u moment što vi imate avantaž. Što treba da radite u ovoj situaciji? To je jedna od stvari koje ćemo ostaviti u četiri zida slučajnice i da probamo budemo bolji. Jo, šta je pjesa që ta që do ngjelet brenda mureve të zhveshtores dhe do mundohemi ta përmisim. Ali bilo bi nekorektno da ne kažemo da ekipa Vlaznije nije veoma kvalitetna u tom segmentu. Por do ishte edhe jo korekte to je që Vlaznija nuk është cilësore në ato situatë. Po, pyetje nga studio Gerta. Po. Sulejman Starova, me që Ardi pati mundësi të bëjë një analizë. Jo, vazhdo Ardi, vazhdo. Jo, të lutem. Urime për vendin e parë. Se kjo analiza jon këtu ishte që Partizani doli i fituar nga ky barazim. Prandaj urime për momentet që jeni duke udhëheqë kampionat. Partizani je bio pobednik u ovoj bot. I tako da çestitam što vodite prvenstvo. Na pëlqeu fillimi i lojës komandues në Zotrim Topi duke luajtur në pjesën më të madhe në gjysmën e fushës së Vllaznisë. Edhe më shumë tentativa për të godit portën. Ndërsa në pjesën e dytë kemi një Partizan mrekullueshëm mas 2-1-shit, 20 minuta fiks nga 73-shit deri në 93-shin. Pyetja ime është nëse do fillojë nga e para. Mund bëj çfarë ndryshime mund bëje? Sikur të kishe mundësi ta përgatiste ndeshjen nga e para. Izvoredan početak na utakmica, znači posle lopta inicijativa i sve to, isto tako od posle 70 minuta, isto tako mnogo jak Partizan. Jel moje pitanje je, ako još jedna ova utakmica se povtori, šta mislite da može da radite bolje, odnosno spremanje na utakmice? Pre svega, hvala kolegi na čestitkama. Falënderit për konstatimin dhe urime. Žao mi je što nemam priliku da se upoznam s kolegama i uvek sam u inferiornom položaju, ali... Ma vjen pake që ndoshta se kam mundësin të njifemi personalisht dhe ndijemi qiksi në pozicion inferior. Ali kolegina je analiza je fantastična. Por analiza ju ajo është sakt, është fantastike. I sad je veliko pitanje šta bi promenio, ali očigledno je kolega video do 30. minuta smo apsolutno na terenu, radili sve ono kako smo se pripremali. Pak delikate se qa do bënim ndryshe, por ashtu si shtatë ju, deri minutën e 3-10, për shembull, ekipi u përgjigj gjithë shka që kishim përgatit. Ne mogu da budem zadovoljan poslednjih 15 minuta prvog poluremena. Nuk mund t'jemi knaqër me 15 minutin e fundit të pjesës së parë. I prvih nekih 15 minuta drugog poluremena. Dhe në base një 15 minuta është filim pjesës dytë. Ali ono što svakako moram da budem zadovoljan, potvrđuje se pravilo da su svi igrači u rosteru veoma važni. Por ajo që është rëndësishme dhe është e vërtetuar që gjithë lojtarët e ekipit, 18 lojtarët, janë shumë të rëndësishme. U jednom trudnom momentu za našu ekipu, svi igrači koji su ušli kao zamene su podigli nivo kvaliteta igre i ritma. Me një moment, le të themi, vuajtja të ekipit ton, çdo lojtar që është fut e ka ngrit nivelin e performancës së ekipit. I kao ekipa smo igrali do kraja pokazujući karakter i to je ono što me raduje. Dhe deri në fund kemi luajt me karakter dhe është pjesa që më gëzon. Ali moramo ozbiljno da razmišljamo zbog čega smo imali prazan hod u jednom delu utakmice.
por duhet ta menojmë arsyen se pse këto pjesët e shkëputjes ose uljes performancës. Naravno, mi nismo jedini bili na terenu, ponavljam, mnogo puta albanska superiore liga je veoma neizvesna, svaka utakmica je veoma teška. Normalisht që s'kemi qenë vetëm ne në fushë dhe përsërisht që kampionati shqiptar është shumë i barazuar për sa i përket cilësisë. I zaista moramo pokazivati poštovanje prema protivniku. Dhe prandaj duhet të tregojmë respekt edhe për kundërshtarin. Ardi Behari. Përshëndetje. Ardi Behari. Pozdrav. Pyetja ime konsiston në faktin, edhe pse ju jeni në vendin e parë, keni bërë, deri tani, keni bërë mirë, për mos thënë, më mirë nga gjithë tjerët, edhe tregon edhe pozicioni që keni tabelën e klasifikimit. Si e shpjegoni këtë nervozizëm për të ngarkuar me kartonat të verdhë? Mm. Dhe kujtoj edhe rasti flagrant në gjykimin tim është hadroi na nga stoli. Për një fakt të vetëm, se skuadra, po e preta drojnë të, nga ditan dit të vi dhe të japë kontributin e ti. Kush është shkaku nervozizmit, duke që në vënd të parë, që një lojtar të marë karton të verë edhe nga stoli. Dhe kujtoj që ungarkuan lojtarët me na 4 kartonat të verë dhe mungojnë për ndeshit për sfidën e arqme. Pse ndodhë? Prvo čestitam za prvo mesto, znači definitivno Partizani je radilo bolje od svih timova i zato je u prvo mesto, ali moje pitanje što se tiče nervoze u ekipe i broj kartona na igrači. Od primjer da recimo ova situacija kod Adroj koji uzima žuti karton od nervoze, od protesta iz klupa i tako da ima mnogo bitni igrači što punile broj na kartone i nema da učestvuje. Znači pitanje je od gdje dođe ova nervoza na tim? Hvala kolegama na čestitkama, ali mislim da je veoma rano da govorimo o prvom mestu, tek je oktobar i prvenstvo je još uvijek u zaletu. Falënderit për gëzimet, përmendoj se shumë herët për të folë për pozitën e parë, mi që është vetëm tetori. Ako mi kolega dozvoli, moje opšte mišljenje, mislim da generalno u albanskom prvenstvu puno igrača dobija kartone zbog prigovora. Nëse ma lejoni, unë mendoj se është si fenomen në kampionatin shqiptar që shumica e lojtarëve marrin karton për arsye të bisedimeve ose kontestimeve. Isto tako i u našoj ekipi, to svakako nije dobro. Dhe një për këtë flas edhe për ekipin tonë, dhe ajo normalisht se s'është gjë mirë. Nervoza nije kao nervoza, sem velike želje i motivacije, kad govorimo o svim igračima, da se dođe do dobrog rezultata. Nuk është pjesa nervoza, sa është pjesa dëshirës dhe motivimit për të arrit rezultat pozitiv. Jer radim se jednom izvanrednom grupom momaka koji fantastično rade i fantastično su motivisani i ponekad imamo problem između u balansu između motivacije i taktičke discipline. Sepse punoj me çuna që janë gjithmonë të motivuar dhe janë të mrekullueshëm, por ndonjëherë kemi problem në ekuilibrin midis pjesës së motivimit edhe disiplinës taktike. Kad je situacija oko Hadroja, sa i përket situatës sa Hadrojt, on nije igrao, bio je dve nedelje u reprezentaciji i ovo je sad druga nedelja, ima problema sa povredom. Sa i përket ati nuk ka lujt dy javë, ka qenë me kombëtarën dhe plus një javë tjetër sepse ka një problem lëndimi. I ima neverovatnu želju da pomogne ekipi. Dhe ka një dëshirë të jashtëzakonshme për të ndihmuar ekipën. Poveli smo ga, njegova želja je bila velika da igra. Dëshira ati ka qenë male edhe për të lujt. I pre utakmice smo probali da vidimo da li može da igra, jer je zaista insistirao da igra. Ti jemi sinqert për ndeshje se kemi tentuar për ta para do luja apo jo, sepse ka insistuar edhe veta i. Ne opravdavam njegov karton, ali s druge strane probam da ga razumem sa velikom željom i motivacijom da kao jedan od lidera i kao reprezentativac hoće da pomogne ekipi. Nuk është që arsyetoj kartonin e verdh, po nga ana tjetër mundohem ta kuptoj pjesën e leadershipit dhe karakterit që ka që do ta ndihmoj ekipin. Ali da budem jasan, kao coach sa pro licencom svakako nikad ne mogu da opravdam i moje igrače i bilo koga kad zbog prigovora dobiju kartone. Por ti jem shumë i qartë si një trener me pro, nuk mund të arsyetoj askënd përsa i përket pjesës marjes kartonave parsyje. Atere, faktor që mungon Hadroj, që nuk mund të përdoret, Rapaj, Bytyçi, Osmanllari për shumë, që është ndeshja e dytë që del i dëmtuar në një fushë të vështirë si që është ajo e Korçës, me një përgjigje shumë të shkurtër. Si mendon se do të, po themi, ka urdiset Partizani në këtë përballje? Nuk e di nëse ma kupton për kthyesi si këtë fjallën, pra si do të sajohet, ose si do tjetë kjo 11-ja titulare?
nema da igra Osman Larić koji može bi ovaj vtori put šta ide zbog povreda. Kako će izgleda Partizani u Skanderbeu sa sve ovije? Pa ovo je u ovom momentu zaista u svu želju da budem kooperativan u razgovoru, je nemoguće bilo šta da kažem. Medapse kam shumë dëshirë të jem bashkëpunos në biset, nuk është që kam për të në i përgjigje definitive. Sutra ujutru imamo trening. Nesër në gjesë kemi stërvitje. Veç u sredu igramo protiv Skënderbeu. Dhe si jedini të mërkurën luajme Skënderbeu. Pre svega moramo da vidimo kakva je situacija u našoj ekipi kad prenoćimo. Dhe mbi gjitha duhet të shofim komplet pikturën se si është situata në ekipën to. Moramo da vidimo šta je to, šta je karakteristika, globalno znamo, ali šta je to karakteristika jedne odlične ekipe Skënderbeu. Pastaj është pjesa që duhet marim parasysh edhe cilësitë e kundërshtarit Skënderbeu. I da sve to izvažemo, napravimo balans i probamo donesemo najoptimalnije rešenje. Dhe të i vend të gjitha këto në një lloj ekuilibri dhe pastaj të marim një vendim se si do duket Partizani. Ali moje uvek pravilo bilo nikada da tražimo alibi, nego da uvek kažemo ko može i ko je spreman, on je u tom momentu najvažniji. Por, gjithmonë e kam thënë që nuk jam trener që kërkoj alibi, kush mundet dhe do mundet, do jetë i rëndësishëm dhe do jetë gati për ekipë. Ono što sam siguran, posle ova dva meseca radom sa ovim fantastičnim momcima, da... Aje që është, jam i sigurët, mas dy mujve që unë jam këtu me këto punën, me këto qunat e mrekullueshëm, da će sigurno na terenu ostaviti maksimum svojih sposobnosti i da će biti motivisan maksimalno. Pa. Če čdo kush që do luaj do jetë maksimalisht i motivuar dhe do e jap maksimumin e cilësive të tij. Mirë, ju falenderoj shumë urim edhe njëherë për këtë barazim që ju mban në vendin e parë. Përshëndesim trajnerin e Partizanit. Do të jemi përsëri me Kristo Thoma këtë herë me trajnerin e Vllaznisë Bërdaric. Starova, nëse dohet të shtohej diçka në lidhje me këtë ndeshje, duke qenë se kaluam direkt tek lidhja drejt për drejt? Jo, absolutisht nga fillimi që tha dhe Ardi që barazimi ishte mëse meritu për dy skuadrat, nuk meritonin për më tepër, edhe po të fitonte në njëna, kuptohet për faktin që luajtën, le të themi pjesën e parë Partizani, apo jo 30 minuta që e zotroi mes në fushës, luajtën tren Vllaznisë, u mundu të krijoj raste. Pastaj reagimi i Vllaznisë me malën, Partizani në avantaj nuk e ru në avantajin, Vllaznia në avantaj nuk e ru në avantajin. E puqen gjitha gjonat për thonë që barazimi ishte edhe për thonë drejtën, si që tha dhe Ardi me fjalë që tereni shumë i bukur, ambientet gjitha, po nuk u ngrit me thonë drejtën nga anën tekniko-taktike, në presi më shumë. Mund ishte me emocione për shkak se si shkuan gjëra, apo jo? Edhe rreth grindës presi më shumë, po sidomos pjesa e dytë e zbukuroi lojën, sepse pjesa e parë ishte pothuajse zero goditje në portë, zero aksione, zero kombinime, e nuk e egzageroj të them kështu, apo jo Ardi? Edhe reagimi fundit i Vllaznisë në pjesën e parë që u bë goli, sepse rastet edhe gola zbukuroi neshin, apo jo? Pasa ishte reagimi, unë fut male që bëri me feta dhe disa lojtarë tjerë. Momentin, unë ndryshoj Gazia, unë ndryshoj fëtyrë, në me pjesën e parë, ndryshoj komplet. Edhe, sigurisht që du të pysim dhe tani, se si ka mundësit, është në 2-1, Partizani bëri ndryshimi dhe Partizani të gjitha ndrimet, këtë heri shkun të gjitha mrekulli. Apo, edhe bëri loj fantastike, 10 minutë dhe fundit. Rast goli, rast të rëzikshme. Ndoshta Bërdaric nuk e përgjigje dot për shkak të atyre që kanë solin e rezervës. Nuk e ka pasur atë komoditetin. Nuk e ka pasur, nuk e ka pasur. Unë e kështu që në pjesë e parë, Mala mund të ketë pasur në një problem, apo ka qenë zgjedhje teknike? Jo, jo, Mala i ka qenë i dëmtuar. Ishte dëmtuar dhe përrushin. Në qofë se ndeshja do të shkonte mirë me formacionin e parë, besoj që minutat e Mala do ishin më të pakta. Gjithse si duke të rëndësia e Malës, por dhe e Balajt, kur është në formë shumë të mirë, ndoshta edhe ai është rekuperuar me... Jo, dhe ai duhet të ketë problemet e tipu. Balajt nuk është se merë pjesë aktive në ndërtimin e aksionit, me thonë drejta. Ai është ai që finalizon. Ai është ai lojtar që do gjithmonë ushqim nga kroset, nga ti shërben atit, ashtu do lojtari, është praktikisht do është i rëndësishëm. Po nuk ka vetëm atë efekt, sepse ka edhe efektin e liderit në fushë, jo, që i jep besim skuadrës dhe është pikë referimi për Vllaznisë. Nuk mund ta person për vlerat e Balës, thash domethënë ke lidhja e aksioneve, se thamë ndërhyri kishim gjithmonë muhabetin ke Malaj, që si ndryshoi kjo skuadër, ndryshoi fytyrën, apo jo? Jemi dakord që ndryshoi Vllaznia. Edhe pastaj, pyetja ime për drejtë është puna e kompaktësisë. Në pjesë parë, Ardi, siç thamë, ram dakord bashkë, Partizani po dominonte, edhe
po paka shumë skuadra ishte kompakte në fazë defensive, Vllaznia, paktën në fazë defensive. Ndërsa këto 20 minutat, ajo skuadër futi ujë nga të katër anët. Po në fakt nuk e pash, edhe logjikën logjikën e kemi Bërdarit gati se mund ta pyesim direkt. Shkojmë menjëherë me Kristo Thoma dhe Tomas Bërdarić. Përshëndetje. Përshëndetje sërish Gerda, ajo do ta pyesja trajneri faktikisht është e dyta ndeshje në katër të fundit që psoni gol në minutën e fundit. Unë doja të dija se si mund të ndihet një trajner në një situatë të tillë, çfarë mund të mendoj. Ja, definitely I don't feel good. Definitivisht nuk ndihem mirë. Because in generally we played a pretty good match. Përgjithsisht kena bën një ndeshje të mirë. A very tough team. Kundra një ekipi shumë fort si Partizani. And was in general even balanced match. And decisive are the small things in football. And besides from the beginning and till I mean the last 10 minutes. I'm very satisfied about our performance. But when you ask me, we consider too easy goals, and we can't allow that if you want to stay on the top. And this is that where we have to improve very fast, because all efforts that we are doing are for nuts, you know, when you consider those goals. Diçka tjetër shkur që duhet ta pyesja është, ju nuk humbisni ndaj Partizanit që kur jeni në Shqipëri, por tani keni 4 ndeshje pa fitore në këtë kampionat dhe sa ju shqetëson ky fakt për vazhdimin e Vllaznisë, edhe pse jeni afër kreut në renditje. I mean for me when you want to stay on the top and to be a top team, everything must be proper. Çdo gjë duhet më shku më smiri. And in the last 3 matches, today, it was our own fault that we just get 1 point of the last 3 matches. Një pikë në ato ndeshjet të tre më përpara. I see definitely improvements from the last 3 matches. I mean the last match was definitely not that level what I want to see. But from the last match till today, we show another face, and this is the way where we have to continue. Studio. Ardi Behari. Përshëndetje. Dhe urime në fakt, edhe për këtë pikë është për të thënë urime, sepse ashtu si që erdhi loja me një pjesë të parë me oscilacione dhe një ndryshim fityre në pjesën e dytë, ajo pyetja ime konsiston në faktin që e kuptuam dhe ishim të njohur me atë problematikën që Mala i kishte para ndeshjes. Por zgjedhjen, pse u bë zgjedhje Qato në vend të Malaj dhe jo duke pasur parasysh Delaj, po themi, një nga ata djemtë rinj që ju vazhdimisht keni lançuar. Dhe place of Mala and not Delaj like you put in the other matches. A mos ishte kjo një lloj reflektimi nga ndeshja e radhës kaluar ku u aktivizuan disa të rinj? And was this a reflection from you from last match that you put a lot of young guys? This was a question? Yes. Why Chato and not Delay, and is it a reflection that in last match you put a lot of young guys? I mean, we have to consider not only what you see in the games. Ne consideru jo vetëm çfarë shifet loj. Here the conditions and the players kushtet, what they are offering to us and during the week. Allegiant jobs. And of course also last matches. Posto në ndeshjet e fundit. But we are believing on our players. Por ne besojmë lojtarët tonë. And they have to deliver every day. Ata duhet të marrë gjithë çdo ditë. To show us that they want to stay on the field. Ata më tregu që duhet më nalë në fushë për Vllaznin. Today we decide for those players. Sot ne vendosim për këto lojtarë. Almost we made a good performance. And small things, what I said already, are essential. And when you do those mistakes, then you can't stay on the top. We have to also to consider Mala and Bekim. Didn't train proper this week. They are key players for us. And that's why, I mean, I have also to protect the young guys. Delay has definitely a future. Like Dodo, also some other guys. And everything comes in time. Okay. Suleiman Starova.
Përshëndetje. Starova, question. Edhe unë do ta filloj që ato pyetja ime është fillimit. Ishte variant taktik ajo që 30 minutat e para iniciativën komplete Partizanit zotrim topi, lutim gjysë fushën tuaj. Edhe çfarë ndodhi pra 30 minutat e pjesës parë dhe çfarë ndodhi 20 minutat e fundit ku Partizani krijoi disa raste për shënim shumë aksionet e rrezikshme derisa arriti ta parazojë lojën. What? It was our tactic to wait for Partizani position in the first 30 minutes and the second question is on the last 20 minutes what happened with us? In the first 20 minutes? In the first 20 minutes that Partizani played good and they scored and the last 20 minutes what happened with us? I mean, you have to follow the last matches and we have to work hard to find the right confidence. In those top games like today against Partizan, you don't play against garbage. You play against a top team. And how I said already, we didn't have the confidence in the beginning. We want to build up step by step. So we consider again a set piece goal. What we are not able to consider. This is too easy, but during the game we find a way, and again also we set pieces, we consider, we scored a goal, and then confidence grew up, and then we've been in the game. So then everything we had under control, we scored the second goal, so we must score the third goal, and when we score the third goal, we will win the match. Sometimes it's very simple to explain. Okay, unë e kisha kuriozitetin se mos kishe në uzim taktik ato 30 minutat e para, sepse me futin e malës në pjesë 2, ndodhi mrekullia për mu. Kalojmë te pyetja e dytë, Starova. Po, më jaj një sekondë, po për këtë. Edhe ato 20 minutat kur them rastet, sigurisht vllaznia e kishte rastet e veta, po 20 minutat e lidh me 12 golat psum, 14 shënuam. Janë dy tregus që tregojnë vllaznin e fort në fazë sulmuese, por ka filluar një shkëputje midis rivalve që e kanë filluar nga 6 deri në 8 gola. 12 duket i çiksi shumë. And our rivals have 6 and 8 goals conceded. We have 12, so it looks a bit too much. Yeah. That's what he's saying. Definitely. We conceded too much goals. We defend all together. Ne mërim gjithë bashkë. We play with ball with all players. Me topin kur kena me gjithë lojtarët. We want to play attractive football. Do të bëjmë një futboll atraktiv, por që të jenë stabil. But in the first half, por we lose. Por, we had too much loose and poor balls in the center. Shumë topa në qendër. And that's why we invite Partizani for counter-attacks. That's why it looks like that Partizani had more attacking spells. Because of our own faults. Prej gabimeve tona, jo se ishte diçka taktike. Faleminderit shumë, ju përshëndes. Suksese në vazhdim. Kristo, të lutem, do të jemi me Kristian Baj, që është përzgjedhur edhe lojtari i ndeshjes. Shpresoj që ta kemi sa më shpejt për të mbyllur edhe lidhjet e drejtpërdrejta nga Lorë Boriçi. Duke qenë se Baj është emocional, më kanë kërkuar që mos ta ngacmojmë. Është vërtet shumë emocional. Madje kishte shumë të vështirë madje të dilte në intervistë, që do duhet të lënim Kristo të pyetë për të. Sot nuk është e kollajshme të jesh njëri i ndeshës, ëh? Pa e njohë, se në një moment shumë të mirë. Jo, pa e njohë, sepse nuk e njohë. Lavdrimet do bëjmë vetë. Ne njohim në fushën e lojës, ja ku jemi. Ja ku jemi. Kristo, po thoja që ma shumë emocional, mezi ka dalë në intervistë, edhe pse është përzier lojtari i ndeshës me dy golshin e ti, kështu që do t'i lëm ty pyetjet për të mos angacmuar këtej nga studia, për të mos i dhënë emocion. Të duket syrit, komplimenta të jepja. Pa tjetër, komplimenta të mba nga studio. Atëherë, great compliments from the studio. Good game for you. For maybe the best game for this season, okay, but it's your first brace in Albania. First time that you score two goals for Partizani. Is this one might maybe the your best moment here in Partizani? Pra është dy gol që parë që shënon me Partizani, sigurisht pas komplimenteve për ndeshjen
dhe për golat dhe pyesa është ky momenti më i mirë i Christian Ba tek Partizani. It could have been amazing feelings as if we won, but the draw I still feel good. I'm happy to score the 2 goals, but we could have won the game. But all the same, I'm still happy. Pra, është i kënaqur, është i lumtur, por sigurisht thotë që është vetëm një barazim dhe sigurisht që më i kënaqur do të ishte në rast se skuadra ti do të kishte fituar. Partizani, the fans, the club always expect something more from Ba. Goals and always something more. How do you think that will be from now to in the future, Ba, in Partizani, from the next game and go on? Pra, klubi dhe tifozat presin shumë nga Ba, presin gola, presin performansë të mirë. Çfarë mendon Ba se mund të ndodhë tani e tutje me të tek skuadra Partizani? I know my words, I know what I can do. I want to do more than what I'm doing. But it's step by step, game by game, you know. This is my second season here, and I know I've not done a lot, but I keep working out to do more than what I can do. Unë e di se çfarë mund të bëj, e di se çfarë po bëj, thot sigurisht që dua të bëj më shumë, mund të bëj më shumë, por hap pas hapi do dua të përmirësojmë. Është vetëm viti i dytë imi këtu tek Partizani. E di që presin shumë prej meje, por premtoj që hap pas hapi do të përpiqem të bëj gjithmonë më shumë. Megjithatë, Gerta, nëse keni një kuriozitet të shkurtër nga studio, edhe mund t'ia bëjmë një pyetje mbas. Po. Keni ndonjë kuriozitet ose ndonjë? Tani ju na thatë që është emocional, ç'ti themin edhe ashi që. Tani aty po i fikin dhe dritat, kush po luan me dritat aty te juve? Megjithatë, kam unë duhet ta di. Po, Kastarova. Është lojtar shumë i rëndësishëm, edhe është hera parë sot domethënë që nuk është ndru, edhe ishte afër edhe golit tretë. Po ai duhet atë që thot ka mundësi të bëj edhe më mirë, ai duhet ta bëj sepse është shtylla e skuadrës. Kolona vertebrale. Mirë, kjo ishte thjesht koment që Krisa do t'ia përkthej në këtë momente. Yeah, without being told, I know. This is. I cannot say this is. I've not gotten to the point of where I could have been, but you know, it is a very difficult moment for me because I lost my dad. So, but we keep working to improve in all aspects, you know, and to help the team achieve what we are known for, you know. So that is it. E di thot, jam i ndëgjeshëm për këtë gjë, e di që duhet bëj më mirë, e di që nuk kam maksimumin, është një moment i vështirë për mua sepse kujtojmë që para disa javësh ai ka humbur teatrin dhe ne ngushëllojmë. E di se çfarë kërkon skuadra, thot dhe sigurisht që do të jetë pra, do të provojë të bëj maksimumin më tej. E fundit se Ureksi vjen duke ngrënë, Ardi Behari. Sa i mungon Maget? Sa i mungon Maget? How do you miss Maget? It's a very good player. Yeah, I would like call him a metro or what, but we missed him. Not just me, the Partizan as a whole missed him. And every player is important. Maggie is out, someone else is going to take his position. It's step by step, we're going to have another Maggie. Masanga was here and he left, Maggie took over. So for sure, someone is going to take over. That is just football. Ky është futbolli, sigurisht që më mungon shumë, nuk më mungon vetëm mua, sepse ishte lojtar shumë i mirë, i mungon gjithë skuadrës, por futbolli ky është sigurisht që ne jemi të kënaqur me ata që kanë zvendosur Maget, mos kujtojmë që para dy sezonesh ishte Masanga që u largua, tani u largua Maget dhe ky është futbolli, pra lojtarët që largohen edhe pse janë lojtarë shumë të mirë dhe na duhet zvendosur dhe bëjnë mirë ata që i zvendosin dhe që luajnë aktualisht tek Partizani. Ja doli më së miri Ba me këtë intervistë, kështu që të bëj sa më shumë gola të dali përsëri lojtari ndeshjes edhe të bashkëbisedoj këtu me ne në studio. E përshëndesim, e urojmë edhe një herë. Falenderoj edhe përshëndes edhe Kristof Thomaj që ishte me intervistat por edhe në komentin e ndeshjes. E në fakt Partizani ka nevojë më shumë se kur për mban, po themi, me për të prodhuar, se gjithmonë ka qenë një sulmues shumë i fortë që mund të ketë tërhequr mbrojtje nga mbrapa, po i ka munguar finalizimi. Dhe jo vetëm, po edhe për Bitsukën. Po. Sepse edhe ai ka dalë nga skena e golashënuesve. E vërtet. Por ama ajo që tha Starova është fakt që është ndeshje parë që e ka mbyllur dhe duhet të jetë edhe një mësim për Partizanin në gjykimin tim, të paktën, që tu jap më shumë besim. Është edhe dytë apo e tretë që del Cara del në vazhdimësi. Pa. Tani, këta lojtarët që kanë pritshmëri skuadra, duhet u japësh pak bonus, duhet i presësh pak, se në fund-fundit të ata janë pritshmërit. Dhe kjo loj pritje që pati, dhe kjo loj besimi që pati të mba, soli këtë loj produkti, dhe ju shpërblye, dhe
kemi këto dy trajnerë që dalin në intervista, që tregojnë në shprehjen e fytyrës se ç'a gjendje janë. I Partizani di kënaqur. Na duk dhe ne që dhe tjerë që nishin komod me dhe mbanat. Dhe Bërdarit që ashtu pak më i drejtu. Besoj që dhe Bicukës i eci më mirë loja dhe tjerëve të gjithë edhe ta i piti shkoj se pëso bon. U freskua në gjykimin të Starov, u freskua skuadra, sepse lëvizje taktike nuk ishte. E, se, e kemi diskutuar gjithmonë bashkë që ne jemi të mendimit që titullarët duhet ta fillojnë, duhet ta marrin ndeshjen. Po. Mirë, përpara se të shkojmë tek rastet e diskutueshme, do ndjekim edhe një intervistë me Marko Alian, që ka qenë lojtari i ndeshjes në sfidën midis Elbasanit dhe Skënderbeut, për shkak të kohës shumë të shkurtë që kishim në dispozicion, intervistuam drejt për drejt vetëm trajnerët, por i kemi marrë një intervistë kolegu Elban Hasani, ndjekim në këto momente dhe kthehemi përsëri në studio. Alian, zgjidhesh lojtari i ndeshjes në një barazim përballë Elbasanit, si ndihesh për këtë vlerësim? Jam shumë i lumtur për ndeshjen që bëra, po gjë e parë jam shumë i lumtur për gjithë shokët e mi që sot kanë bërë një super ndeshje, kanë dhënë shpirtin aty mbrenda. Edhe nuk është lehtë të rish një 60 minuta, 50 minuta gjithë ku në 11. Prandaj jam shumë i lumtur për këtë rezultatin që kemi marrë gjithë bashkë. Ku e shikon Skënderbeun në fundin e këtij sezoni dhe çfarë pret në aspektin personal në fund të sezonit? Nuk do të them Final Four, po nuk e mendoj tani Final Four, është shumë shpejt, ka filluar tani faza e dytë, kemi akoma shumë ndeshje, prandaj si them gjithmonë unë të shikojmë ndeshje mbas ndeshje, edhe çat vit vi. Për aspektin personal të ndihmoj sa më shumë ekipin, shpresojmë tarim atje ku duhet tarim, edhe pastaj gjërat tjera i kanë ndorë menaxheri im, prezidenti, edhe për momentin nuk më interesojnë. Kjo ishte intervista me Marko Alian, lojtarin ndeshjes në sfidën Elbasani Skënderbeu, ndërkohë që lojtarin ndeshjes në sfidën tjetër midis Tiranës dhe Laçit është përzgjedhur Zhar Muni, po për arsye se ai flet vetëm frëngjisht dhe me sa duket te Tirana nuk ka një frankofon që ta përkthente siç duhet, na mungon intervista e tij. Gjithsesi ai është lojtari ndeshjes dhe e urojmë për këtë. Shkojmë tek Lajdi Kola. Fakti nuk është vetëm Marko Alia portieri i javës. Sepse kjo javë, siç foli për barazinë, ka qenë edhe po edhe javë portierëve. Edhe Abalora ka bërë një pritje të shkëlqyer që mbajti skuadrën. Edhe Qarri ka bërë. Edhe Qarri mbajti skuadrën. Qarri sot ka bërë dy gabime, por nuk ka bërë dy gabime tëra. Po ka mbajtur skuadrën atë. Edhe ke goli parë ka përgjegjësi dhe ke dyti, ëh. Duhet ta pranojmë. Gjithsesi ka bërë dhe pritje shumë të mira, ëh. Kështu që duhet t'ia japim vlerat për post gabimeve që ka bërë. Ne do ta nxjerrim si puna. Ndërkohë, e nisim nga kjo ndeshje e fundit, kemi raste këtu që janë për tu. Një pasditë e mbushur me raste diskutueshme, që ju ftojmë ti ndjekim në vazhdim ku në ndeshjen që sapo u mbyll, gjyqtari Ferrata i ndihmuar nga Ciapi në dhomën e teknologjisë ka marrë disa vendime. Momenti i parë diskutueshëm është goli shënuar nga skuadra e Partizanit, fillimisht u pretendua për një faull në dëm të portierit. Por gjykoj që në asnjë moment sulmuesi i Partizanit nuk shkaktoi faull tek portieri dhe më pas kontrollit në sistemin VAR, edhe pasi dyshimit të dytë për pozicion jashtë loje, u vërtetua që nuk kishim as faull dhe as pozicion jashtë loje. Gjyqtari, pozicioni jashtë loje nuk kemi çfarë diskutojmë apo kemi. Gjyqtari ka zbatuar sakt procedurën e sistemit VAR, që në momentin e parë nuk ka dhënë sinjal as për faull, as për gol dhe ka pritur vendimin e sistemit VAR për të vërtetuar çdo gjë. Pra nuk ka përshëlluar për faull, por ka akorduar gol. Okej. Okay. Që i drejt vendimi gjyqtarëve në këtë moment. Mesa duket nuk ka kundërshtim as në studio, vazhdojmë. Momenti tjetër është një faull. Një faull i dhënë që nga asistenti këtu, që është më tepër për të përmendur që edhe asistentët duhet të mbajnë të njëjtin standard faulli si njësoj si gjyqtari kryesor. Dhe këtu nuk kemi të bëjmë me faull, është një kontakt normal loje, nuk shkakton faull futbollisti i Vllaznisë dhe nuk duhet të vëshëllej për faull ky rast. Një moment tjetër është faulli nga i cili erdhi goli i skuadrës së Vllaznisë. Gjykoj që edhe këtu nuk kemi të bëjmë me faull, kemi vendosje të këmbës, është sulmuesi i cili e inicion kontaktin, pra faulla të tillë kaq të lehtë nuk duhet të jepen. Nuk kemi të bëjmë me faull. Kjo merr rëndësi në një farë mënyrë sepse është pikërisht këtu nga ky faull pra erdhi krosimi që solli golin e barazimit të Vllaznisë. Erdhi goli, megjithatë nuk ndërhyj sistemi VAR sepse nuk është procedurë. Jo, e qartë. Vazhdojmë për ta specifikuar.
Moment tjetër është pretendim në thojza do të thoshe, sepse nuk pati pretendim, vetëm pati një kontrol në sistemi VAR për këtë moment, për një treqje të mundshme në qendrën e zonës, por ndaj Sembenes, por gjykoj që nuk kemi të bëjmë me faull, nuk kemi të bëjmë me penalti, futbollisti i Partizanit do të ai që kërcen dhe aty nuk kemi as mbajtje, as treqje, as shtyrje, kështu që duket qartë. Vendimi i gjyqtarit për të vazhduar lojën. Vazhdojmë. Në moment të fundit kemi dhe shënimin e golit, po që ishte i dukshëm offside dhe nuk e kemi vendosur fare si movior. Shkojmë tek Tirana-Laçi. Tirana-Laçi në gol të shënuar nga ekipi i Tiranës, pretendime në fillim për një fall të mundshëm. Kemi një vendosje krahu në fytyrën e kundërshtarit nga ana e futbollistit të Tiranës, por ky fall ose vendosja e këtij falli nuk ndikon në vazhdimin e aksionit ose në shënimin e golit. Pra është bërë një pasim në ansore dhe jo në qendër dhe pra për këtë moment nuk kemi rishikim në sistemin VAR për fall të mundshëm në sulm. Po. Kështu që i drejtë ka qenë vendimi i gjyqtarit për të akorduar gol. Vazhdojmë. Kemi edhe një moment tjetër Ygerta. Po. Që në pamjet që ne do transmetojmë duket sikur kemi të bëjmë me penalti. Ne kemi vetëm këtë pamje. Në këtë pamje duket sikur kemi të bëjmë me penalti, duket sikur kemi të bëjmë me pengim. Por unë do të lutesha edhe nga regjia që të na japi të gjitha pamjet e të gjitha kamerave sepse kam informacion që sistemi VAR ka pasur pamjet e të pesta kamerave dhe në pamjet e kamerave tjera gjykoj që sepse nuk ka mundësi të mos ishte ndërhyrë. Por nuk është dhënë thua ti ka pasur disa pamje të tjera. Ka pasur pamje që mund të mos ketë pasur kontakt. Që është dukur qartë që nuk ka pas kontakt. Gjykoj sepse nuk bëhet fjalë këtu, bëhet tek kjo e dytë, për momentin e dytë. Për momentin e dytë bëhet fjalë që ka pasur kontakt apo jo. Këtu duket sigur ka pasur, por gjykoj që nuk ka pasur sepse nuk mund të kalojë ky kontakt pa u riparë në të gjitha pamjet që ofron sistemi. Po nuk duhet të ishte simulim pastaj? Se po s'ka patur kontakt të i bjetje të hedhur. Nuk e quajmë simulim sepse futbollisti në vrapime sipër është penguar me këmbën e tij mbrapa. Po ta shikojmë. Okay. Dhe nuk është po, nuk është hedhur, por thjesht është penguar me këmbën e tij. Ose ka çuar vet aty? Me këtë pamje është tjetër vendim me pamje të tjera nëse na ofron atë duhet i kemi. Kështu që pyetje, mos e ka çuar vet këmbën aty? Po pra po, e ka çuar vet dhe prandaj them që pamjet e tjera. Me që e ka çuar vet është e verdh kështu. Po pra simulim. Jo, e ka çuar simulimi pas. Ju po thoni që ka çuar këmbë për të penguar? Po, në çfarë ka çuar? Që ta ketë rëqë nuk e kuptova kështu. Nuk e kuptova kështu. Po nuk e ka çuar këmbë për të po pra. Nuk e ka çuar këmbë për të krijuar kontakt dhe për të fituar penalti, pra nuk kemi të bëjmë me simulim. Gjykoj që ai moment aty ka qenë një Dizhe si kjo është me logikë, që vari duhet të ketë pamje tjera dhe e ka parë që s'ka kontakt, se ne nuk e kemi këtë pamje. Ka shumë hile aty, se janë hilet e zanatit, aty ku që disë, ajo intervist, kështë masneshës të prysë zhletarit. Shiko, gjyqtari... Zhletarit ndjenë që është një moment që mund të marri penaltin, paf djathën ke majta vet, a dhe gjedi. Nuk besoj që ka i shumë kohë futbolistin në këtë moment për nga bërë. E ka qindrën sekundit e ka. Unë gjykoj dhe pjesën tjetër që gjyqtari është pozicionuar shumë mirë dhe... Gjykoj që ka marrë vendimin e drejtë. Po, shkojmë, ka që ishin rastet tu? Këto kishim... Shkojmë të kë një ndeshje... Atere, këtu kemi disa momente, është momenti parë në minutën e 38 kur Rashica ndëshkojt me karton të verdh për Vones Loje. Po. Këtu edhe Rashica duket se ka hezituar disi, por gjykoj që mund të menaxhojë më mirë një karton i verdh. Minutë e 37, një Vones jo dhe kaq e madhe, base dhe po mendojnë se ku donte ta çonte topin. Ja, acëroj publikun, po e ndishim live. Po, publiku nuk drejton vendimet e arbitrit. Po, ne jemi çik si shumë, pak si shumë. Pak si shumë. Kjo ka qenë një moment, po që... Minuta 37, marrësh karton të verdh për Vones Loje... Shiko, regulloria e thot që mund të japësh karton të verdh, por regulloria e thot që edhe mund të menaxhosh këto situata. Kështu që minuta 37, për ato kartona që ishin nxjerrë deri në këtë moment, gjyqtari edhe mund ta menaxhonte. Gjithsesi nuk ka bërë gabim që kanë nxjerrë karton të verdh. Mund të menaxhohet. Po pra po, patjetër. Patjetër do të shkojmë në vazhdim sepse kemi edhe raste të tjera. Këtu kemi një tjetër karton, bëhet fjalë për protest këtu, gjyqtari shkon për të riparë rastin e sistemit VAR dhe këtu të gjithë janë të qartë që asnjë futbollist nuk duhet të ndjekë arbitrin kur shkon për të parë pamjet në monitor. Pra, në këtë moment ka qenë vendimi i drejtë i gjyqtarit për ta ndëshkuar me karton të verdhë. Shkojmë duke që e ndjek mbrapa, është formë proteste, është formë shko shikoj në VAR, domethënë. Që i drejtë ka qenë vendimi për karton të verdhë në këtë moment. Edhe tu po shkon ai për ta anulluar golin? Po, po. Po, po. Shkon. Se kuptoj, kuptoj. Po çfarë?
Vjoj me momente të tjera, sepse kemi ende, ende kartona. Sepse janë zëtë 14 kartona në Mosgaboj. Tu kemi gol të shënuar nga skuadra Elbasanit. Gjyqtari nuk merr vendim në fush për gol apo jo. Fillimisht akordon gol, më pas me njërë sistemi var i cili e thret për të ripar të rast, sepse është një gabim i qartë dhe i dukshëm i arbitrit. Tu nuk kemi të bëjmë me shënim goli në mënyrë të rregullt, por kemi të bëjmë me fall. Sulmuesi shkon më një herë duke përdorur dhe kraun te krahët e portierit. Portieri e ka tërësisht topin zotrim sepse rregulloria thotë qartë. Nëse një pëllëmbë e portierit ka në zotrim topin, atëherë topi quhet në zotrim të portierit. Dhe në këtë moment duket qartë që portieri me të dyja duart e ka topin zotrim. Po pse nuk e pa arbitri se ky është një gabim që edhe unë që nuk jam specialiste, jam gazetare, arrita ta kuptoj që nuk ishte gol. E tham që në fillim që ky është një gabim i qartë dhe i dukshëm i arbitrit. Okay. Dhe ka korrigjuar VAR-i. Pikërisht, në momentin që e shef në VAR, sigurisht është ajo pse duhet me patjetër sistemi VAR sepse një vendim i tillë ka shpëtuar ndeshjen në ditën e sotme. Kam përshtypjen që gabojnë dhe gjyqtarët më të mirë në Europë si ky rast. Po ky ishte, ky ishte i dukshëm fare, ky s'ka nevojë për interpretim fare. Jo, i dukshëm kemi dhe një shumë, po gjatë lojës. Domethënë, një nga kartonat e shumtë është ky, që gjykoj që ndoshta është nxituar pak gjyqtari për kartonin e vesh sepse ne gjykojmë që kur kemi vendosje të parakraut në fytyrë, atë kemi të bëjmë me karton të verdh. Ndërhyrja është me intensitet, futbollisti tenton të luajë me topin, por nuk e kapte topin, nuk kemi vendosje të parakraut në fytyrë. Përplasja është kokë më kokë, kështu që nuk kemi të bëjmë me karton të verdh. Okej. Tjetër moment është një pretendim për prekje topi me dorë. Gjyqtari është në pozicion jashtëzakonisht të mirë në këtë moment. Gjykoj që futbollisti i Elbasanit e ka prekur topin dhe më pas ka shkuar në dorë. Ose mund të ketë një përplasje nga trupin tek pjesa e kraut, sepse duket sikur prek trup pastaj shkon në duket sikur prek sikur devion drejtim topit. Duket që arbitri e ka parë. Pra duket sikur është në diku në ije dhe në dorë, domethënë diku ngec aty topi. Pamjet nuk janë shumë të qarta ashtu siç mund të jenë në Champions League, por gjykoj që vendosja e gjyqtarit, pozicionimi i tij ka bërë që ta vlerësoj drejt të rast duke vazhduar lojën. Ky ishte rasti i fundit? To kemi pasur këto raste. Po. Në këtë takim. Tani vetëm një pyetje. Është kjo ndeshja rekord për sa i përket kartonave? Është një nga ndeshjet me më shumë kartona deri në javën e 10 që është luajtur, është mbyllur ditën e sotme, ka dhënë 14 kartona. Do të thotë mbahet një arbitër i egër apo ndoshta nuk diti të menaxhonte disi ndeshjen? 2-3 momente edhe mund t'i kalonte, po pjesa tjetër ka qenë gjëra teknike dhe nuk mund t'i kalonte gjyqtari. Megjithatë, më tepër duhet të lejohet loja, më tepër kartona duhet të kursehen. Duke qenë se ka dhe këshillim përpara kartonit, për këtë gjë. Kartonat për sa i përket anës teknike nuk duhet të kalohen. Qoftë edhe minuta e parë, qoftë edhe minuta e 90, ndërsa pjesa tjetër pastaj ka dhe një tolerancë. Klajdi, ke thënë disa herë që nuk e ka dhënë kartonin për menaxhim. Po, pra po. Pra duhet të mbajmë të njëjtin standard. Atë po them. Edhe ana teknike nuk menaxhohet. Ndërsa pjesa tjetër edhe mund të menaxhohet një ndërhyrje për topin ose jo për topin, por kur kemi tregje të dukshme, atëherë nuk kemi të bëjmë me menaxhim. Mirë, ja doli tek sa radhë. Gert, kjo ndeshje kishte ritëm, edhe kishte shumë ngjarje, kishte shumë histori brenda dhe sigurisht që edhe shkalla e vështirësisë ishte shumë e madhe, ndoshta edhe nisur nga kjo mund të ketë ndodhur edhe në një gabim në këto, sepse të merë ajo ndeshje, ishte një ndeshje për zemrat forta. Jo, kjo është shumë e vërtetë. Tani shkojmë edhe tek edhe diçka për ta thënë, sepse nuk e kemi vendosur më vjol, por të dy kartonat e verdh që janë akorduar nga gjyqtari kanë qenë të saktë dhe kartoni kuq ka qenë. Për kartonin e kuq të Premçi. Të dy ndërhyrjet kanë qenë. Po atë shkaktimin e penaltisë nga arbitri, ju lutem regjia se ishte një rast shumë interesant. Se vetë vetë arbitri që shkakton. Ka qenë një pozicion i gabuar i gjyqtarit në E lutem regjia e kemi, duhet ta kemi patjetër pamjen. Moviola Fani duhet jetë, kam përshtypjen. Jo, është në fund fare. Është në fund fare. Është ky moment. Ky është momenti. E këtu në vrapim e sipër duke u munduar për të qenë gjithmonë sa më afër aksionit, gjyqtari shkakton një faull ndaj futbollistit të Elbasanit, kështu do ta quaja, por që përplasje ndodhi në lojë. Është nuk duhet ndonjëherë ajo euforia për të qenë sa më afër aksionit bën që të ndodhi edhe këto raste. Pra, arbitri duhet të ishte pozicionuar pak më larg dhe të kishte edhe një kënd shikimi më të mirë. Ja që ndodhe edhe kjo. Shumë interesante. Gjithsesi kjo tregon edhe një anë tjetër, tregon edhe një paraqitje shumë të mirë fizike, përgatitje shumë të mirë fizike nga ana gjyqtari. Po po, duket. Ndërkohë do shohim dhe dy raste në ndeshjen midis Besës në ndeshjen e katërdisë pas, sepse ka qenë një pas vite nxehtë. Po.
Sepse ishim me Mirel Josën që e ngriti pretendimin drejt për drejt në emision, kështu që ti shohim për të sqaruar. I kemi rastet, janë tre momente, jo dy. Sepse kemi edhe një, jo, dy kemi për Besën, kemi edhe një për skuadrën e Vorës. Gjykoj që gjyqtari ka marrë vendime të drejta, ka qenë pozicionuar mirë, megjithatë për të qenë korrekt, le ti shohim rastet në. Ja sa na i bëj gati regjia në monitor. Momenti i parë është pretenduar për një prekje topi me dorë. Në zonë, është prekur topi me dorë, megjithatë ta shikoj me pamje për çfarë. Mesa duket nuk i kemi të kaluar Klajdi këto pamje, ju lutem kontaktoni me montazhierët sepse Klajdi kemi bërë gati. I kemi bër gati, ju lutem ti kemi sepse mund të kalojmë në momente të tjera, do shohim informacionin e javës për zgjedhur nga specialistët e supergolit. Regjia do të na e bëjë të mundur. Ja tek është formacioni më i mirë javës me Alian e Skënderbeut në port, në mbrojtje Sojanovic i Vllaznisë, Telushi i Elbasanit, Xhemali i Egnatias. Në mesfush Peralta i Bylisit, Papa i Laçit, Lushkja i Egnatias dhe Mala i Vllaznisë, në sulm Rashica i Skënderbeut, Mba i Partizanit dhe Zegomesh i Elbasanit. Trajneri më i mirë javës Neville Dede në fakt është i vetmi që ka arritur të fitoj dhe plot me 4 gola ndaj Teutës. Ta komentojmë shkurt, derisa të na gjejnë pamjet? Ne komentojmë. Alia në fakt ishte në balotaj jo, me Abalorën në fakt, për atë që ka gishin po zhvillonin. Sepse sigurisht që Alia me ato reagimet e ti në fund të ndeshjes, i dha skuadën, mbajti në lojë dhe i dha atë pikën e merituar, le të themi kështu të. Po jo më keq bëri Abalora. Në një rast të vetëm në të kundërsulmin e Bismarkut, e ka mbajtur skuadrën në lojë dhe shkalla vështirësisë është më e madhe e Abalorës sesa e Alis që ka pasur shpeshtësi në raste. Stojanovic jo vetëm zhvilloi një ndeshje të mirë, por shënoi edhe golin. Bruno Telushi ka zhvilluar një ndeshje të shkëlqyer në gjykimin ton, sepse ndërpreu më shumë se disa herë disa aksione shumë të rrezikshme dhe kishte një shkallë vështirësie shumë të madhe me sulmuesit që kishte përballë. Ai për të bërë mrekullinë ke Telushi ka goditje standard. Pikërisht. Domethënë ky vendin këtu. Grande ky vendin këtu e ka fituar dalla minutash, 50 minuta. Dhe Xhemaili po ka bërë një ndeshje me shumë personalitet në rikthimin e tij në skuadër, është kthyer në Xhemailin e po kthehet gradualisht në Xhemailin e sezonit të kaluar. Mala ishte lojtari i ndeshjes, kthea ndeshjen, prishi raportet e. Domethënë, ndoshta ja mori mba për shkak të dy golçit që shënoi, por me atë që i dha Vllaznisë në momentin që hyri në fushën e lojës, patjetër që ishte. Ishte ai që njeriu që priste Vllaznia për të ndryshuar gjithçka. Dhe ai e bëri më së miri. Lushkja ka marrë një vend, po vazhdon, ka vazhdimësi dhe kjo ishte një nga ndeshjet më të mira të tij me Egnatian. Papa i Laçit ka filluar bëhet lideri i ri i skuadrës së Laçit dhe ka thyer, jo vetëm ka thyer shumë aksione, por në sidomos në fazën sulmuese ka dhënë kontributin e tij me filtrimet që ka bërë në pjesën e sipërme të skuadrës. Peralta i rikthyer në formacion. I ka dhënë një ritëm të jashtëzakonshëm krahut të majtë të Bylisit, edhe ishte një nga ata lojtarët që Dede shfrytëzoi më së miri për të kapur, për të siguruar jo vetëm gjerësinë, po edhe thellësinë e skuadrës, dhe ishte një nga promotorët e rezultatit bashkë me Malomon, po për shkak të pozicionimit të njerëzve dhe të dyndjes së njerëzve, Malomon nuk e pam të arsyeshme ta vendosnin. Rashica, për mendimin tim, është një nga lojtarët më të mirë të sulmit në superiore. Mba me atë dy golçin që e meriton atë vend që mori dhe ky e ka fituar në momentet e fundit formacionin. E dje diçka e gjur që e ka vënë në sekondat e fundit. Dhe Zegomesh ishte rreziku permanent para portës së Skënderbeut. Në fakt është një super sulmues. Nuk dyfishoi gol. Por çdo cross që ju adresua atij, ai e maksimalizoi, e çoi drejt portës. Është një nga ata lojtarët që Elbasani pret shumë. Dhe Neville Dede trajneri. Më së fundi, pas fitoreve, erdhi me një fitore prepotente. Kur e bën. Erdhi me një fitore prepotente dhe le të jetë një, shpresojm të jetë një augur i mirë, jo vetëm për Ballçin, po edhe për Nevillin kjo fitore. Mirë, kështë e formacioni më i mirë i javës përzgjedhur nga specialistët e Supergol, do të shohim edhe golin më të mirë të javës, golin më të bukur të javës.
Zenullari, Rashica në duelin me Lulaj. I thirr Rashica provon dy zor. Rashica! Çfarë goli! Pra, është interpretim i një sulmuesi i Race, që në marrje të topit, që në futje në triblim, në mes të dy lojtarëve dhe çështë në ekzekutimi, goditja me pjesën e trinës së brendshme në shtyllën e dytë, që për abaloron ishte e pamundur. Po të tenton dhe shtyllën e parë, e kishte në kontrol abalor. Po kjo është një sulmues Race, themi ne, një sulmues krau Race që i ka të gjitha, ky interpretim, ky gol i ka të gjitha gjërat brenda. Të gjitha gjërat brenda, por nuk është se ka patur edhe shumë konkurrencë Staroma. Mala për shkakun bëri një gol shumë të bukur në mënyrën se si. Ai ishte 3 metra larg Malës, ja lehtësoi, po ai është veprim bukur me shpinë, jo sigurisht kjo është e para. Po do kishim bukur ta bëjmë 3-2-1. 3-2-1, po 3-2-1 në kaq pak gola që shënohen gjatë një jave. Jo, patjetër që është e bukur. Edhe gol i Zë Gomesh, me atë po, interpretim fantastik. Po, është shumë e vështirë, shumë e vështirë dhe interpretimi që i shkëlqyer. Por ky është manual i një sulmuesi të krau, që futet na brenda. Ja ku e kemi edhe golin e Malës që i duhen dhënë vlerat. Po futet në triblim 1-2. Dhe ekzekuton dhe përfundon me gol. Ja, e shohim edhe një herë, ta shijojmë që ndoshta për këtë arsye pikërisht për mënyrën se si u kthye dhe se si goditi e gjeti të pa përgatitur edhe panoqirkon. Mirë, ju lutem regjia më jepni konfirmimin nëse i kemi pamjet apo jo, të nuk me sa duket pas kanë humbur gjë për të korrigjuar në vazhdim, gjithsesi po pasi shojmë rrjetet sociale të Elbasanit, po ka mundësi regjia dhe të Elbasanit mirësh. Edhe Elbasani do të na japin ndërkohë që Kladi sqaron rastet që kishte pretendimi Josa. Por unë i kam prerë, i kam bërë gati, kështu që megjithatë, momenti i parë pretendohet për prekje topit me dorë brenda zonës, kemi prekje topit me dorë, gjykoj që pozicioni i kraut në rastin e parë ka qenë pozicion natyral. Dora, topi nuk është prekur me dorën e majtë që ka qenë e hapur, por është prekur me dorën e djathtë që ka qenë pozicion natyral. Futbollisti mbrojtës ka tentuar ta hequr kraut dhe topi është prekur në bryl me dorën e mbyllur. Pra, okay. Tentativ për të shmangur kontaktin me dorë. Okej. Okay. Pra nuk është. Nuk kemi të bëjmë me penalti. Në momentin e dytë është një pretendim i skuadrës së Vorës për karton të kuq, për heqje mundësisë pas shënimit të golit. Nuk kemi pasur heqje të pasur mundësisë së shënimit të golit, sepse topi nuk ka qenë në zotrim të sulmuesit, kështu që nuk kemi pasur të bëjmë me fall dhe karton të kuq, por vetëm me masë teknike fall dhe masë disiplinore kartoni i verë. Në momentin tjetër është përsëri Besa që pretendon, ka një treqje në zonë, por ajo treqje as nuk e pengon sulmuesin të avancojë, është më tepër një hapje fanelle se një treqje. Pra hapje fanelle nuk e pengon sulmuesin të avancojë përpara, kështu që nuk kemi të bëjmë me penalti. Momenti i hapjes fanellës është në momentin kur futbollisti është gjysmë i rrëzuar në tokë dhe nuk kishin bënë me penalti. Pamjet mund të ndiqni edhe në vazhdim në rrjetet sociale. Po patjetër do të kemi mundësi në rrjetet sociale për të parë këto pamje. Ndërkohë, java e 11 do zhvillohet të mërkurë të njëjtë. Të mërkurën në orën 14 Laçi Egnatia në RTS Sport, në orën 17 Skënderbeu Partizani në RTS 2 Definition dhe Tirana Vllazia Klasikja e Shqipërisë në RTS Sport, po në orën 17, ndërkohë që ditën e njëjtë do të luhet Dinamo Bylis në orën 17 dhe po në orën 17 Teuta Elbasani. Edhe këto dy ndeshje do t'i ndiqni përsëri në RTS Sport dhe në RTS 2 Definition. Shohim pak edhe tabelën e javës së 10 të kategorisë së parë. Të mërkurën në 30 tor, Vora Burreli, Kuksi Besa, Valbona, Kastrioti, Korabi, Pogradeci dhe Apolonia Erzeni dhe të njëjtë në 31 tor, Flamurtari Lushnja. Edhe dy nga këto sfida do t'i ndiqni përsëri në RTS Sport dhe në RTS 2 Definition. Kemi mbritur në fund të Super Gol edhe për këtë ditë të sotme. Falenderoj shumë Ardi Beharin, Sulejman Sarovin që ishte me mua, Klajdi Kolën, specialistin ton të Moviolës. Ne do të takohemi përsëri ditën e mërkurë në orën 13 me Super Gol. Deri atëherë kalofshi sa më bukur dhe vazhdoni të ndiqni programet e rrjetit të Radio Televizionit Shqiptar. Mirupafshim.